Nikola, duat ju bëj një pyetje duke ju drejtuar jo vetëm si kryetare e kuvendit, por edhe si qytetare dhe konsumatore. A ndjeni ju ose ndonjë prej familjarëve tuaj ndonjë shqetësim kur ju duhet të blini karburant, bukë apo energji me çmime më të larta se më parë? Dhe si numri 2 i shtetit shqiptar, a ndjeni përgjegjësinë për të ndërhyrë në mënyrë që të përmirësohet situata për qytetarët e thjeshtë të këtij vendi? Faleminderit. Është një pyetje që sigurisht përgjigja është e ditur edhe nga ju që bëni pyetjen, sa kohë që ka momente krize, momente të vështira, qofshin këto energjetike, qofshin që lidhen me rritjen e çmimeve, ndikojnë te kushdo, shkalla e ndikimit patjetër ndryshon, varion, nuk është njësoj shkalla e ndikimit tek unë e njëjtë me një familje që jeton kushtet vështira ekonomike, por pa tjetër e tillë duhet tjetë edhe këthimi mbrapsht në kuptimin e vëmëndjes, në kuptimin që duhet tjetë një vëmëndje shumë më shtuar, ndaj atyre njerëzve që në këto kushte, në kushte të një krize, apo në kushte të vështira ekonomike, impaktohen më shumë. Dhe unë jam besim plot që qeveria që ka detyrën për të menaxhuar këto situata dhe për t'ju përgjigjur sfidave që kjo situatë që nuk po prek vetëm Shqipërinë, po po prek gjithë botën, gjithë Europën, do të jetë në lartësinë e detyrës. Për sa më takon mua, do të bëj gjithçka e mundem nga pozicioni im që kam për të ndikuar sa më fort që shkalla e përgjigjes të jetë e duhura brenda kuptohet mundësive që lejojnë kushtet ekonomike të Shqipërisë, por tjetë e duhura dhe njerëzit që impaktohen më fort nga kjo situatë, jenë njerëzit më të ndihmuar në këtë situatë. Faleminderit.